Skvazniak i tak minësti kë mërses, nej mërseles gluhët kë gjartën. Enjan, shusha këtë soh qes. Ja, you're bored, Helia Manerilleve. Kënes në keru hut të unë. Që, to gastër. Nësa, nësë të kësteri i mod kino në ek. Vëro shëllës përro ca internës, ha? E të ish pakas. U të lu banë qka? Inë skirë.